CEO romanit realist shqiptar, shkrimtare Jakov Xhoxha, u përkujtua nga familjar të afërm, studiues dhe shkrimtar në një aktivitet që qendra kombëtare e librit dhe leximit organizojnë në nder të 100 vjetorit të lindjes së tij. Në aspektin familjar, pra si prind, duke parë Jakovin si prind, Jakovi nuk ka qenë, të thoja, prindi edukator klasik. Jakovi ishte një tjetër lloj prindi edukues. Ai kishte një dhunti ose një ndjeshmëri që edhe me një vështrim neve na ndjente se çfarë ndodhte edhe tek ne. Studiuesit e vlerësojnë shkrimtarin Jakov Xhoxha si një nga romancierët më të rëndësishëm të historisë sonë letrare, sidomos për sa i takon periudhës së realizmit, referuar krijimtarisë së tij letrare, sidomos romanit Lumi i Vdekur, e cila konsiderohet nga kritikët e letërsisë si vepra më përfaqësuese e Jakov Xhoxhës. Studiuesit shprehen se emri i tij është një gur themeli për realizmin letrar. Jakovi ka një gjithë tjetër shumë të rëndësishme që e bën veprën realiste. Struktura e romaneve të Jakovit është struktura e shoqërisë shqiptare. Të viteve 30, të viteve 40, të viteve 50, 60, kur ai ka ndërtuar. Mbeti Lumi i Vdekur si monument, por një monument i fort i realizmit. Ai ka mbartur realizmin, e ka bërë jo vetëm të mbijetoj, por dhe të fitoj në një periudhë shumë të vështirë, kur kërkohe realizmi socialist. Nisur nga vlera që ka krimtaria letrare e ti, akademika dhe teoricienja e letërsis Floresha Dado lëshon thirje për përfshirje në veprës së ti në tekstet shkollore. Është mjeri që ata që hartojnë tekste, që hartojnë programe, nuk kuptojnë një gjë thelbësore teorike që letërsia është një proces në cilin zhvillohen drejtime të ndryshme letrare. Unë nuk arrit të kuptoj se si mund mos zhvillohet një shkrimtar i tillë në tekstet e shkollës sonë. Kjo do thotë që të ndërtosh një raport jo të drejt me letërsinë. Në të drejtim, ne i kemi borxh Jakov Xhoxhës. Shkrimtari Jakov Xhoxha ka ndërruar jetë në moshën 56 vjeçare. Gjinien letrare në të cilën ka krijuar më së shumti ishte romani, por ka eksploruar gjithashtu edhe gjininë e dramës.